Suedia duhem të shkojmë. Kush ka mbetur tjetër atje? Pak në lëvizim na drejtë. Jemi larg. Hm. Kë e risu Arasi? Në raundin e 4 të 5. Të pranë të 4 të 5. Kulla e kemi thënë për këtë. E vetëm po harroj Rama që ka qenë diku shefi i zyrës stupid nano, se për tjetër gjë në rregull është. Po për raundin e 4 të 5, prapë. Çuri e ti, nuk ndyshon mendim për këtë. I duhet shumë zonja Luarasi si një mbështetëse e fuqishme mediatike e majorancës, se si presidente nuk do i bënte kaq shumë der majorancës sa është tani. Kështu që nuk e vendon. Jo, i duhet aty, i duhet në bash. Ja ka gjetur vendin. I duhet lololloja po. Po, i duhet ajo pjesë. Lollo diarre pa parë. Dëgjon. Flora Nikolla, Ferdinand. Gazetare e vjetër e RTS-s. Jo. Nuk ka mendim. S'ke mendim. Kulla? E ka frikë Flora, është për të, Flora. Është ndoshur apo është ndoshur? Është ndoshur, po, s'ka lidhje normale. E ke parë kot e fundit? Jo, bë pak si se kam parë. Po. Është gjallë, do të thotë. Po po Flora shoqë mirë është. Çuri? Po nuk i duhet, nuk i duhet zonja Nikolla Ramës. Jo, jo. Ledio, kush ka mbet tjetër? Kaq ish. Me sa kuptuam, Xhaferi tha, do votoja për gocën e dajes vet, për Evën, e cila Iliri thotë se është i vajzë shumë e përgatitur e të gjitha këto, po që, ë? Dhe Xhaferi tha, gjithashtu do votoja edhe për Besiana Kataren. Po sigurisht që do votonte. Pra, nga të gjitha listën, nga gjithë lista që pam Ferdinand, dy ishin për Majlinda Bregun. A the më fal, Majlinda Bregu se ngatrova. Për Majlinda Bregu the më fal, nuk the për Besian. Duhet kemi parasysh një gjë që intervista u bë me Ferdinandin. Ferdinandi është pjesë e grupit parlamentar të PD-s. Unë logjikoj që ky model plotëson kriteret, por kjo do dakordsin. Pra, e kuptuam, ajo që është diskutuar deri tani politikisht, është e qartë. Ka të bëjë me faktin që opozita duhet të angazhohet në proces, vetëm nëse Rama jep garanci që respekton frymën e kushtetutës. Që do të thotë presidenti do zgjidhet me 3 raunde, me 84 vota që do të thotë opozita ka rol real në zgjedhjen e presidentit. Si dhe urgjent, Ferdinand, pyeti fundit para se të lë të lirë, më thuaj të lutem, në 22 maj do shkosh të votosh për kryetarin e ri të PD-s apo jo? Absolutisht jo. Nuk do shkosh fare? Po është një foltore 22 maj. Një foltore, nuk do shkosh votosh kundër të pak. Nëse foltoret e tjera, nëse foltoret e tjera kanë pasur një gjë pozitive se janë artikuluar ide, tani do kemi një foltore që shkon të votojë me një kandidat. Për çfarë shkosh atje? Pra ti nuk ke absolutisht asnjë lloj dileme. Jo, un kam të vetmi kriter. Të respektoj dhe ti them të vërtetën aty njerëzve. Tani Ferdinand, që edhe me 22 maj me këtë lider plotësohet shumë mirë agjenda personale e Sali Berishës, po për fatin ton të keq, kjo agjend hyn në konflikt me agjendën që kanë demokratët. Çdo bështi, nuk e sjell për domosht. Çdo bështi Ferdinand Xhaferi në 23 maj, një ditë pas zgjedhjes së Berishës kryetari i PD-s. Do vazhdoj të qëndroj në parimet e mia për të thënë që Berisha nuk është zgjidhje. Po pra, po do të thonë nuk do ikësh nga PD-ja. Berisha nuk është zgjidhje në mënyrë. Ti do ikësh nga PD-ja apo jo? Në PD-ja mund edhe sot. A do ikësh 23 maj apo jo? Unë s'kam ikur asnjëherë nga PD-ja. Pra do të thonë edhe në 98-ën ka ikur Berisha nga parimet. Qartë. A? Ku është këtu?